37. 37. Shtat. E shtatë. 30 e shtatë. En route. Rrugës. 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 He drives a motorbike. Ai udhëton me motocikletë. Ai udhëton me motocikletë. Ai udhëton me motocikletë. He rides a bike. Bicycle. Ai udhëton me biçikletë. Ai udhëton me biçikletë. Ai udhëton me biçikletë. He walks. Ai shkon në këmbë. Ai shkon në këmbë. Ai shkon në këmbë. He goes by ship. Ai udhëton me anije. Ai udhëton me anije. Ai udhëton me anije. He goes by boat. Ai udhëton me barkë. Ai udhëton me varkë. Ai udhëton me varkë. He swims. Ai noton. Ai noton. Ai noton. Is it dangerous here? A është e rrezikshme këtu? A është e rrezikshme këtu? A është e rrezikshme këtu? Is it dangerous to hitchhike alone? A është e rrezikshme të udhëtosh me autostop? A është e rrezikshme të udhëtosh me autostop? A është e rrezikshme të udhëtosh me autostop? Is it dangerous to go for a walk at night? A është e rrezikshme të shëtisësh natën? A është e rrezikshme të shëtisësh natën? A është e rrezikshme të shëtisësh natën? We got lost. Kemi ngatërruar rrugën. Kemi ngatërruar rrugën. Kemi ngatërruar rrugën. We're on the wrong road. Jemi në rrugë të gabuar. Jemi në rrugë të gabuar. Jemi në rrugë të gabuar. We must turn around. Duhet të kthehemi. Duhet të kthehemi. Duhet të kthehemi. Where can one park here? Ku mund të parkojmë këtu? Ku mund të parkojmë këtu? Ku mund të parkojmë këtu? Is there a parking lot here? A ka vend parkimi këtu? A ka vend parkimi këtu? A ka vend parkimi këtu? How long can one park here? Sa kohë mund të parkojmë këtu? Sa kohë mund të parkojmë këtu? Sa kohë mund të parkojmë këtu? Do you ski? A bëni ski? A bëni ski? A bëni ski? Do you take the ski lift to the top? A do të ngjiteni lart me ascensorin? A do të ngjiteni lart me ascensorin? A do të ngjiteni lart me ascensorin? Can one rent skis here? A mund të marrësh këtu ua slita për ski? A mund të marrësh këtu hua slita për ski? A mund të marrësh këtu hua slita për ski? They are missing the dots above the E in këtu.